Në emër të Atit, të Birit e të Shpirtit të Shenjtë. Amin. Vëllezër e motra, dita e sotme na ka sjellur në këtë panajir të madh të Shën Joan Vladimirit. Dhe ku ka më bukur që festa e sotme e këtij shenjtori kaq të dashur për vendin ton, për rajonin e Elbasanit, por do thoja për te kufive të Shqipërisë, sigurisht Shën Joan Vladimiri është një shenjtor shumë i njohur dhe shumë i dashur. Dita e sotme është edhe festa e Pendikostisë, dita që Zoti ju kishte premtuar apostujve të tij pasi u largua dhe u ngjit në qiell, që unë do t'ju sjell Shpirtin e Shenjtë, juve që ndroni në pritje. Është ai i cili do t'ju drejtojë juve në të gjitha të vërtetat, që ti kuptoni në të gjitha misteret e Perëndisë. Dhe kështu ndodhi, 10 ditë pasi Zoti u ngjit në qiell, kur apostujt ishin mbledhur në lutje, zbret me fuqi Shpirti i Shenjtë. Zbritja e Shpirtit të Shenjtë ishte padyshim një ngjarje që u dëshmua nga të gjithë njerëzit që ishin të pranishëm në Jerusalem, dhe nuk ishin të pakta ata që banonin atje. Ata pan mbi apostujt gjuhë flake, të cilët filluan gjithashtu të flisnin në gjuhë të tjera, ose më saktë, njerëzit që kishin ardhur ato ditë për shkak se ishte një festë sipas kalendarit hebraik, dëgjonin secili në gjuhë të ndryshme, në gjuhët e tyre, dëgjonin këta hebrejnë të flasin. Sigurisht nuk ishin ata që flisnin, por ishte Shpirti i Shenjtë, i cili bënte të mundur që njerëzit të kuptonin në gjuhët e tyre se çfarë po thoshin apostujt. Kjo ishte një vërtetësi, një vërtetime dhe një siguri që Shpirti i Shenjtë tashmë erdhi si premtim mbi nxënësit e Krishtit, erdhi si premtim mbi të gjithë ata që do besojnë tek ai, të gjithë ata që do besojnë në vdekjen dhe në ngjalljen e Zotit ton Jezu Krisht, i cili na dha premtimin e jetës së përjetshme. Këto ngjarje u bën të dukshme dhe një manifestim i tillë u bë në sytë të gjithë njerëzve. Të gjithë u habitën dhe u çuditën, madje i quajtën apostujt dhe ti të çmendur, që fillonin të flisnin në gjuhë të ndryshme, por duke parë gjuhët e zjarta mbi kokët e tyre, duke dëgjuar atë bubullim të madhe, kuptuan që këtu është dora e Zotit. Dhe një ngjarje të tillë ne festojmë sot, këtë ditë të rrëshajave të zbritjes së Shpirtit të Shenjtë. Tashmë u çbë ajo që më përpara kishte ndodhur, mallkimi i popujve, kur në Babiloni njerëzit të nxitur nga lavdia, nga krenaria dhe nga individualizmi, menduan të konkuronin edhe vetë Zotin. Edhe Zoti i prishi planet e njerëzve, pikërisht sepse Zoti është i dhëmshur për të mos i lënë njerëzit në kotësinë edhe në marrëzinë e tyre. Zoti ja u ndorroi gjuhët. Njerëzit flisnin por nuk merreshin vesh me njëri tjetrin. Dhe aty në Babiloni filloi në një farë mënyre edhe çoroditja, edhe shpërbërja në gjuhëve, por edhe e njerëzve. Ndërsa ditën e sotme të Pentekostisë kemi pikërisht zhbërjen e Babilonisë. Njerëz nga gjuhë të ndryshme tashmë kuptohen me njëri tjetrin. Do të thotë që Perëndia fillon edhe ribën edhe një herë krijesën e vet. Planin e tij ai e sjell në realizimin e plot. Ashtu siç ishte edhe me mëkatin, i cili hyri në jetën e kësaj bote nëpërmjet njeriu, por gjithashtu nëpërmjet një njeriu që ishte edhe Perëndi, Krishti. Perëndia bëri të mundur që mëkati të mposhtet. Fitoi mbi vdekjen dhe i hapi rrugën njerëzve për në jetën e përjetshme. Tashmë Shpirti i Shenjtë, personi i tretë i Trinisë, vjen dhe banon në bashkë me njerëzit. Perëndia u pajtua me popullin e tij, por kjo pati një sakrificë dhe një pagesë të lartë. Nuk mjaftonte vetëm një fjalë për të falur mëkatet tona, por u desh një sakrificë sublime e birit të Perëndisë, e fjalës të Perëndisë, i cili erdhi si njeri
jetoi, bëri mrekullira, predikoi, por edhe u përçmua, edhe u tall, edhe u torturua, derisa dhe u kryqëzua madje si një kriminal. E megjithatë Zoti këtë e bëri nga dashuria për njerëzit. Asgjë nuk e ndal Zotin për të bërë atë që ai ka në planin e tij, për t'i afruar njerëzit me veten e tij. Ky është destinimi i parë dhe final që Perëndia kishte për njerëzit, që të shijonin nga bëlloku mirësia dhe bekimet e Perëndisë. Për këtë arsye kur Zoti Krisht do të vijë herën e dytë për të përmbyllur historinë njerëzore siç e njohim ne për gjyqin e fundit, atëherë ata që do të bëhen të denjë të jenë pranë Perëndisë, do të jetë ai që do të jetë bashkë me ta. E na thuhet që në qytetin e Jerusalemit të ri, atje pra do të jetë Perëndia i cili do të ndriçojë, do të jetë ai që banon me ta, nuk do të ketë nevojë për tempull siç kishte në Jerusalem, sepse vet Perëndia banon në qytet me njerëzit. Do të thotë në parajsën qiellore, që do të jetë edhe tokësore, sepse do të jetë një tokë e re edhe një qiell i ri. Vëllezër e motra, ky është shpresa jonë. Kjo është ajo që ne besojmë. Kjo është ajo që proklamon kisha që nga koha kur Perëndia ka vepruar me profetët dhe duke ardhur vet Krishti dhe apostut që predikuan në të gjithë botën me fuqin e shpirtit të shenjtë. Sot e kësaj dite kisha predikon pikërisht që të gjithë popujt janë të ftuar për të ardhur në shpëtim, pavarësisht gjuhës, racës, kombit, edhe ndarjeve të tjera të ndryshme që ne kemi krijuar dhe mëkati ka krijuar tek njerëzit. Sot në këtë manastir vinë njerëz nga vende të ndryshme, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga vende të ndryshme të rajonit, nga gjuhë të tjera. Edhe sot kemi bekimin që të mëshojmë edhe shqip, edhe në gjuhën slave, në anglisht, dhe kushdo që bashkon bashkë me ne, gjithashtu janë në një besim, në një zemër dhe në një Zot. Ashtu si që ndodhë ditën e ngjalljes në mbrëmësore, kur ne e lexojmë ungjillin në gjuhë të ndryshme, në aq gjuhë që mundemi edhe që njohim, edhe sot në një farë mënyre ne e shpallim ngjalljen e Krishtit dhe zbritjen e Shpirtit të Shenjtë në gjuhë e kësaj bote. Me njëherë pas liturgjisë hynore, ne do të bëjmë shërbesën e mbrëmësores së Shpirtit të Shenjtë e festës së nesërme, ku do të lexohen uratat për zbritjen e Shpirtit të Shenjtë, që edhe ne sot ta rifuqizojmë bekimin, fuqin dhe dhuratën që kemi marrë të Shpirtit të Shenjtë. Sepse vëllezër e motra, nuk mjafton që të jemi të pagëzuar, nuk mjafton vetëm që të kemi marrë mirosjen me Shpirtin e Shenjtë, por duhet vazhdimisht ta dëshmojmë atë, duhet vazhdimisht të lutemi, vazhdimisht të kërkojmë burimin e fuqisë, të shpresës dhe të besimit tonë, që është Perëndia, që është Shpirti i Shenjtë. Për këtë arsye vazhdimisht kisha nafton në lutje, nafton në pendim, po nafton të gëzohemi së bashku me ngjarje të mëdha siç janë ngjallja e Zotit, ardhja e Shpirtit të Shenjtë dhe të gjitha veprat shpëtimtare që Perëndia na ka dhuruar. Sot gjithashtu kujtojmë edhe këtë dëshmor të Krishtit, i cili pavarësisht se ishte nga një shtresë e lartë, ishte një princ dhe mbret, e megjithatë për të ishte rëndësishme besimi, ishte rëndësishme Zoti, ishte rëndësishme drejtësia. Pavarësisht rrezikimit të jetës, për të ishte e nevojshme dhe domosdoshme dhe rëndësishme të jetosh me drejtësi, me nder dhe pa frikë. Pavarësisht se vinte nga një popull tjetër, ai u bë kaq i dashur edhe për popullin tonë, pikërisht për na treguar të gjithëve neve, sepse në besim, në krishterim, nuk ka kufi, nuk ka kombe, ashtu siç edhe thot në shkrimin e shenjtë apostu Pavli, sepse në Krishtin nuk ka më grek, nuk ka më judenj, nuk ka më barbar, por të gjithë jemi një. I lutemi këti shenjtori të madhë Shën Joan Vladimirit, këti princi, i cili
edhe sot e kësa dite ndërmjeton për besimtarët, dhe Perëndia lavdërohet në shenjtorët e ti. Perëndia e ndan lavdin e ti me shenjtorët e ti, e ndan bekimin e ti me shenjtorët e ti. Për këtë arsye, kur neve lavdërojmë shenjtorët, i madhështojmë ata, madhështojmë veprën e shpirtit të shenjt tek shenjtorët e Perëndisë. Për këtë arsye, dhe ndërmjetimi i tyre, fuqia e tyre shëruese, mrekullibërëse dhe ndima që na jep besimi i tyre, trashëgohet edhe sot e kësaj dite. I lutemi Zotit të na japi hirin e ti të shpirtit të shenjt në përmjet të shenjtorit të ti dhe të gjithë lutjeve të gjithëve së bashku. Amin.